Lutem, Emanuel, kur ka që si debat. Ga, veç pak, lutem. Jo, as unë nuk vi me qisin një, jo, që bojnë artime. Me mu mo shansë, Kushtetutës, edhe ti, nuk je, Leorat, o Leorat, mos kalim në ofendime, Leorat, mos kalim, mos e ndërpreva emisionin në burë, nola emisionin grese, sot u morë vesh ku gjënim të thonë që një nuk ka tu kursu për gjë, ose flasëm me ren, ose për mbyllëm. Po, ose po flasëm me ren, ose për mbyllëm, na jena të folë, sot na morë vesh kur Po, sot na lanë, Se po as ti si të e lanë, se ti jetë ndërhynë. fjalën. Po ta dhash fjalën, po. Ti, ti për qysh më në pyetje, çka po del prej teme? Po që ky po jenë po dhe qao kushtetuta, para më do. Po, mos kalon ofendime, mos kalon ofendime, se sot të për me kalon ofendime. Çka është moderimi, është. Nëse do. A do është ofendim me thonë çka është moderimi Nëse do, nëse do me fol qetë, qartë folë me rend, sepse si në mulli nuk jena të. Qa po ki që me fol, po ki që me fol, jep edhe fjalën. Ky e ka mendimin e vet. Pse do të me mendu ky gjithë qysh qysh thu ti? Ose qysh thot ky? Unë tu elaboru po po thot që është kushtetuta, para më don. Tu elaboru. Po mirë dhe çka po thot ky është opozita do të përpilusi kushtetutës. Nëse ky po gabon, unë mendoj se ata që po e shohin, do të thot e shohin me një sy shumë negativ sepse ky e din ato çka po thot. Nuk po e mohon ato që po thu ti, por po e arsyeton me vendime politike që merren në momente caktume. Realiteti është ky. Kjo është realiteti objektiv që na s'kena institucione për 9 muaj. Mu ndalon ligji më ta hiqi një shumë. Po, po më ta mshoj një shumë. Ja s'ta ndalon, ja s'ta ndalon, më mshu. Jo, s'ta ndalon. Masi t'ja mshojsh, është procesi, është aktakuza. Po. Nuk thot s'guxon, thot nëse e bën veprën, atëherë e qysh po të thojka, e qysh po të thojka. Ti lejon. A dënohet vrasja? A?